Në gjurë një komptare boksit, misë drejtë për të rritë. Qa presin nga komptare shqiptare? Në thonë drejten, ekipi komptuar nuk kam asë një dje njësë si asë janë servitat a boksijat Vlonës ose a i Tiranës. Por gjithë si unë vetëm me dy boksijat e mi, Kajoshin edhe Vysen, kena bojnë servite shumë mirë. Këta kanë kanë edhe në kanë marrë pjesë edhe në boksin personisht që janë, sot aktualisht janë boksijat matë mirë në Shqipëni, në renditit boksit personisht. Pra, kja është një mangësi e federatës, sepse qëkështë që kam bërën botënorë, edhe ekipi kombëtar mos grumohet pak në minimumi 10 ditë, që tanë ekipet tjera që marrin pjesët e, dikush ka shku në Rusi, dikush në Francë, edhe bëjnë servitet për bashkë. Betëm na, por inshallah... Sa boksier për të marrin pjesë në Shqipëria? Në Shqipëria marrin 7 boksiera. 2 të Vlorës, 2 të Shkodrës, 1 të Tiranës, edhe 1 që është në Gjermani, a i vjen me shpenzimet e vetë, a i dhja që ka një tarën të mirë. Si në nëllët të shpenimet, ka në një objektiv për medalje nga boksia e shqipërë? Kampionat botënor në Uzbekistan është. Aty ka të bëjnë shumë edhe shorti, sepse shorti është i favorshëm për çdo boksier, edhe sigurt ti je kampion olimpik, në shitë e parë gjithë kush dënë që ti ketë të kalushme. Pra gjithë shumë bëhet shorti, por dhe shë një thëmë disha që mu vjen keq sepse unë kësaj radhë nuk do të shesh një ekipin kombëtar të boksit. Besoj se edhe boksierat do të me mirë kuptojnë ty pas parasin se do të kenë edhe në kahë të tëne dhe se i vilen, një ta një që se vilet për ditë me ta, gjithësha është e përgatitun edhe për taktikisht edhe teknikisht si do të bëpërin boksierat. Pra, është hera e parë që me këta dy buksira, Hysen edhe Kajoshi, nuk jam i pranishëm garët e tyre. Cilë është rësia që do të mëngoj dhe të gjërë? Me thonë drejtë, rësia është sepse unë asë njëherë nuk i kam mëngu zgjelleve dhe fushatave, pra e kam obligim që t'jem fushat, t'jem shtetet e kryetarit bashkisë, Partisë Demokratike, Partisë Saliberisë, Barës Pajisë. Pra, nuk është problem që mund të thonë dikush në është a një votë ke. Ja, nuk është ashtë. Unë, që një jam e këtu, dhe të bëjnë shumë punë, shumë vota e shumë gjana që faktën kemë pjesëmanë që i fitores pa diskutush për i fitores. E fitohet pa diskutushe të bashkë pajisë. Pra, ishalla, në është amarem edhe në lem të mirë për Uzbekistanë, që do t'jem gjithmonë në kontakt edhe me ta, edhe do t'jetë një mujë shumë i knashim për mu dhe për qytetën Shkodrës. Duke që në komptare a shqiptare boksin, po këtësot në boksier edhe nga jashtë Shqipërisë. Një lem i mirë për boksin shqiptare? Po, ne do t'kena kohë prapë, se me një qëshorë dhe me 5, në Shkodër dhe tjetë memoriali që do të vinë gjithë boksia shqiptarë të marrin pjesë për të konfirmu për në ekipin kombëtar në kjo se janë favorit që ta fitojnë turnen. Ose vendin e parë, dhe tjenë balafashu me boksia shqiptarë dhe dhe t'i mirë presim kombëtarë sepse në fund qëshorët janë lojnët e Europiane, ku janë edhe kualifikuese. Këni bërë një ftesë publike për dy boksierët e Shuar, Markus dhe Frenga, në cilit boksojnë në arenën ndërkombëtare. Ka ndo një reagim nga natyre? Reagimet janë prej Gjuli Vrenozit, një mirë njohëni që bënë boks personisë në Angli, edhe Gjilian Rajkut, që këpallë këtë kampion Shqipënje bënë boks në Angli, më janë përgjithë, Regjit dhe Zeneli ma përgjithë, edhe presë përgjithë, një kam bëhë ftesë edhe këtyre që janë hajde i bashkoni flamujtë, kombëtare shqiptare, keni mundësinat për të angri flamujnë në Europë, pallën botë,
edhe do keni privilegje të mëdha po t'i arrini atij që vjen. Janë të mirëpritur, vinin herë të kolodohen. Ballafaqohen me bëkshia shqiptar me 1 deri me 5 qeshor. Po të jenë zot, po ta meritojnë. Janë mirëpritur në kombëtarin shqiptar. Faleminderit. Faleminderit për ju.